Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti ka inspektuar punimet që po bën për pastrimin e lumit drin në fshatin Zojës të Leshës. Panariti tha se përmbytjeve të mundshme gjatë dimrit duhet ju paraprihet me punë në teren. Aktualisht janë rreth 2.2 km kanal që po pastrohen për të vijuar më pas deri në stabilizimin e rreth 22 km, deklaroi ministri. Sfida jonë është me të mbaruar këtë segment prej 2.2 km të përparojmë dhe të kryejm rehabilitimin, thellimin, pastrimin e këtij kanali në një gjatësi prej 22 km-sh dhe duke i dhënë kështu një garanci akoma më shumë për ballimin të situatave të pritshme të përmbytjeve, sidomos me fillimin e sezonit të shirave. Gjatë vizitës së tij në Lezhë, ministri Panariti është ndalur edhe në fshatin Spitën, ku u njohën me punimet që janë bërë për ndërtimin e sistemit vaditës në këtë zonë dhe konkretisht magistralit Mat-Lezhë. Është magistrali Mat-Lezhë, i cili garanton një vaditje për gjithë këtë zonë, e cila ka vojtur sistematikisht nga mungesa e vaditjes. Drejtori i Bujqësisë në Bashkinë e Lezhës, Gjovalin Gjeloshi, tha se bashkia ka kërkuar mbështetjen e ministrisë që krahas sistemit vaditës të bëhet edhe ai i kullimit, pra të punohet për pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta. Mund mjellim pemë, mund mjellim çfarë do kulturash që të mjellim ne, por nëse tokat tona nuk do të kullohen, ne nuk do të prodhojmë. Ministri e mbështeti këtë fakt, ai premtoi se deri në shtator do vinë edhe eskalatorët e ri që janë premtuar prej sa kohësh nga qeveria për bashkitë. Ndërkohë për banorët, ky investim zgjidh një herë mirë problemin disa vjeçar me tokat. Kjo është një gjë e madhe për ne, një punë shekullore kjo që ngjel, e kupton, në një punë e pastër, punë e mirë. Populli i kësaj zone e ka vujt ka shumë në ekonomi që ati jak po çdo gjë. Gjatë vizitës në Lezhë, ministri Panariti premtoi se janë planifikuar dhe një sër investimesh për këtë qark që do të synojnë zhvillimin edhe më tej të Bujqësisë dhe Blegtorisë.